أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمرنا الله تجيت مشيرش مت مشيروسيت فلندريم أتي تاكوين ذاتم الله تفوشي بلوت باشا ذا بكيمي الله تشوفشم بتدرقوارين أتي محمد صلى الله عليه وسلم mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, me lejen e Allahut subhanahu wa taala, do të ndalemi pak sot për me ditë me mësu cilat janë ato ditë ose ato kohë të cilat është e mirë me agjënu. Dhe të ashti kemi mujnë e madhnushëm të Ramazanit, i cili është një nga shtyllat e besimit. Një nga pes shtyllat e besimit është dhe agjerimi i mujtë të madhnushëm të Ramazanit. Mujnë e madhnushëm i Ramazanit është detyrim, obligim për të gjithë muslimanët, të cilët mushin moshën madhore, që mushin moshën madhore dhe në atë kohë fillon edhe për llogaritje punëve të mira dhe të këqija. Don fillon duke shkruajt lapsi. A çdo kush që hyn në këtë moshë e ka për obligim me agjërim mujin e madhnushëm të Ramazanit. Mirë, po kemi agjërime të tjera, kemi ditë të tjera ku i dashmion sallallahu alaihi wasallam na ka nxit që me agjënu këtë ditë. Edhe na ka tregu neve vlerën e madhe që ka agjërimi i këtyre ditëve. Vlerën e madhe që kanë agjerimi i këtyre ditve. Prej ditve që është mirë me agjenu, janë 6 dit prej mujt Shawal. Muj Shawal është muj i cili vjen mas mujt Ramazanit. Pra, është muj Ramazanit me kalendarin hënor, pas ti hynë muj Shawalit. Dita e para tit është dita e Bajramit, Fitr Bajramit. I dashmion sallallahu alaihi wasallam i kanë nxit besimtarët me agjënu 6 ditë prej këtij muaji. Dhe u ka treguar dhe besimtarëve se a nuk është shpërblimi i vrepërs së mirë me 10 fish, pra 30 morim atë muajin e plot Ramazanit, 30 të muajit Ramazanit her 10 300. Edhe 6 ditë 360 u plotsu viti komplet me kalendarin hënor. Thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam në hadithin e sak: men sama ramadana thumma atba'ahu sittan min shawal fa ka annama sama ad-dahr. Ai i cili e agjinon muajin e madhnushëm të Ramazanit dhe pastaj e pason atë me 6 ditë nga muaji Shawal, i quhet ati si kur se ka agjënu të gjithë vitin, të gjithë kohën. Pa, një vlerë e madhe që robi është e mira me i ditë këto gjona, se në është nuk ka mundësi me baj shumë veprat mira. Mirë po t'i ruj këto okazione, t'i mësoj dhe t'i di këto okazione në mënyrë që t'i shfrytëzoj në maksimum. Dhe agjërimi këtyre 6 ditëve e kalon i dashmion sallallahu alaihi wasallam në përzgjedhjen e robit. Pra ka thonë me agjinu 6 ditë. Si të dvi marr me agjinu 6 ditë çin agjinoj. E rëndësishme është që pasi të marrë Ramazani dhe hyn muaj Shawal, me agjinu 6 ditë prej këtij muaji të madhnushëm. Gjithashtu, prej agjërimeve që na ka nxit i dashmion sallallahu alaihi wasallam është agjërimi i ditëve të para
të muajit Dhulhijja. Muaji Dhulhijja me kalendarin hënor është muaji në të cilin bëhet haxhi. Në të cilin bëhet haxhi. Pra, deri janë ditët para Kurban Bajramit. Ditët që janë para Kurban Bajramit dhe janë 9 ditë të plota. 9 ditë të plota, dita 10 është dita e Kurban Bajramit, dita e Bajramit. Transmetohet nga i dashmion sallallahu alaihi wasallam, ku thot saumu ju arafe ju kefiru sanatejni me adhjetën vë mustakbële. Thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, ai i cili agjinon ditën e Arafatit, atëherë i falen gjunahet e dy viteve, i vit para dhe i vit pas. Dhe dita Arafatit është dita e 9 e muajit Dhulhijja. Është dita Arafatit, pastaj vjen dita e Bajramit, që është falja e namazit Bajramit, Kurban Bajramit. Kurse në një hadith tjetër transmetohet nga profeti sallallahu alaihi wasallam, thotë nëna e besimtarve Hafsa bint Umar radhiyallahu anhuma, thotë qalet arba'un lam yakun yada'uhunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katër gjona ka qenë profeti sallallahu alaihi wasallam që nuk i lente mazdore. Katër vepra, katër punë. Thot: Siyamu Ashura, agjërimi i ditës së 10 të muajit Muharram, dhe do të na vi në vim. Thot: Wal Ashr, dhe ditët e para të muajit Dhulhijja, dhe ditët e para të muajit Dhulhijja. Wa thalathata ayamin min kulli shahr, dhe 3 ditë prej çdo muaji. Pra këto janë ditë të cilat profeti sallallahu alaihi wasallam nuk i ka paslon. Pra ditët e para të muajit Dhulhijja ka qenë profeti sallallahu alaihi wasallam të cilat nuk i lente. Pra i agjëronte dhe e shtonte punën e mirë në to. Dhe sidomos dita e Arafatit, që fal gjunahet e dy viteve, një vit para dhe një vit mbrapa. Për ditëve të cilat është mirë me agjëru është dita e 10 e muajit Muharram. Dita e 10 e muajit Muharram në vistat tona njihet si dita e Ashureve, që i thon. Mirë, por nuk është kështu. Ajo quhet dita e 10, jo dita e Ashureve, me gatuar me bo Ashure. Po është dita e 10 e muajit. I dashmion sallallahu alaihi wasallam kur shkoi në Medinë, i dashmion sallallahu alaihi wasallam kur shkoi në Medinë, i pa jehudët, bëni Israilët, të cilët agjëroshin këtë ditë, dhe i pyeti, pse agjëroni këtë ditë? Thonë, kjo është një ditë e madhe, se Allahu subhanahu wa ta'ala e ka shpëtu Musaj nga Firauni, dhe ne falenderim dhe Allahu subhanahu wa ta'ala e agjërim këtë ditë. Dhe u thotë profeti sallallahu alaihi wasallam, neve na takon me jabo respektin të dërgumit të Allahut Musajt më shumë se sa jo. Më shumë se sa ju, dhe i urdhuron sahabët që me agjënu këtë dit. Pra e mira në këtë dit është me agjënu, e jo me gatu Ashure. Se e kanë lidh njerëzit si për afërsi të emrit, e kanë lidh njerëzit si për afërsi të emrit, duke thonë dita Ashureve. Ajo në të vërtet e ka emrin dita e 10. Jeumu Ashura, edhe jo nuk ka lidhje fare me gatimin e Ashureve. Dhe si kur se thot profeti sallallahu alaihi wasallam, agjërimi i kësaj dite fal gjunahet e një viti që ka kalu. Shpërblimi madh, vëllezën të dashun. Profeti sallallahu alaihi wasallam në fundet e jetës së tij u thot sahabeve, nëse Allahu subhanahu wa ta'ala do të mjapi mu jetë, do të agjëroj dhe ditën e 9. Pra në dita 10 është dita 10 e muajit Muharram. Dhe thot do të agjëroj dhe ditën e 9 të muajit Muharram. Kjo më kundërshtu atë mënyrën e agjërimit që kishin bëni Israilët, çifutët. Prandaj kanë thënë dietarët, gjëja më e mirë është që me agjënu ditën e 9,
ditën e 10, ditën e 11 të mujt, jo vetëm ditën e 10. Ai i cili s'ka takat, s'ka mundësi për shkak të impenjimit, mjaftohet vetëm a gjenu ditën e 10 të muajt. Gjithashtu vëllezër të dashur, ka qenë profeti sallallahu alaihi wasallam që agjëronte pjesën më të madhe të muajt Shaban. Muaj Shaban është muaj që jemi ne tani me kalendarin honor. Muaj Shaban është ky muaj që jemi ne tani. Dhe ka qenë i dashmion sallallahu alaihi wasallam që agjëronte më së shumti këtë muaj. Pa thot nëna e besimtarve Aisha radhiyallahu anha, ka qenë profeti sallallahu alaihi wasallam nuk agjëronte në një muaj të plot për vetë se muajin Ramazan. Vetëm muajin Ramazan agjëronte të plot. Dhe nuk ka pas agjënu më shumë se sa në muajin Shaban. Pra, këtë muaj më së shumti e ka pas agjënu profeti sallallahu alaihi wasallam sa që kujtoshin sahabët se ai e ka agjëru të gjithë muajin. Nga që aq shumë agjëronte në këtë muaj të madhnushëm. Gjithashtu vëllezër të dashur, i dashmion sallallahu alaihi wasallam na ka nxitë me agjënu ditën e hënë dhe ditën e enjte, të hënat dhe të enjtet. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, innal a'mala tu'radu kulla ithnain wa khamis, fayaghfiru Allahu li kulli muslim aw li kulli mu'min illa al mutahajirin fayaqul akhirhuma, rawahu Ahmad. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, kur e pyetën sahabët se pse e agjënon më së shumti ditën e hënë dhe ditën e enjte, thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, sepse punët ngrehen tek Allahu subhanahu wa taala çdo të hënë dhe të enjte, dhe i falen gjunahet çdo muslimani ose çdo besimtari përveç dy personave të cilët kanë zënk dhe nuk flasin me njëri tjetrin. E transmeton këtë hadith Imam Ahmedi. Pra punët ngrehen çdo të hënë dhe të enjte. Pra ne është e mira që kush ka takat, kush ka mundësi, me ja gjënu gjdo të hënë dhe të ejnëte. Edhe nëse ka dikushi që ka zënk me njëri tjetrin, me vlajnë e vetë, edhe nuk i jep ati selam, nuk fol, e mira është që ti largohet kësaj pune, sepse nuk ngrehet puna e ati personi i cili ka zënk me vlajnë e vetë, edhe nuk i flet ati e nuk i jep ati selam. Sikur se neve na tregon dhe i dashmion sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu i dashmion sallallahu alaihi wasallam na ka nxitur me agjënu 3 ditë në çdo muaj. Dhe kur flasim për agjërimin, flasim për kalendarin hënor. Dhe këto ditë janë dita 13, dita 14, dita 15 me kalendarin hënor. Çdo kush që ka kalendar për kohët e namazit, mund t'a gjej aty e shikon aty më së miri. Pa vëllezër të dashur, këto janë ato ditë të cilat na kanë nxitur neve i dashmion sallallahu alaihi wasallam me agjinu. Dhe çdo gjë tjetër jashtë këtij konteksti, atëherë duhet me e pa me kujdes, se nëse e ka vepruar apo jo i dashmion sallallahu alaihi wasallam. Vëllezër të dashur, e lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na japi neve prej mirësive dhe begative të ti. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që me madhninë e vet na mundësoj neve dhe të na bëj neve të arrim mujnë e madhnushëm të Ramazanit. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na falit dhe të na mëshiroj. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na bashkoj neve të gjithë kështu si jemi në xhenetet e larta. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.